Çështja por, ajo që duhet thuhet është që kjo rritje është rritja ma minimale që ka mujtë ndohë. Ka pas logikë, Ministri i Financave dhe Qeveria me pas rritje progresive vetë mas vite. Për shumë, vitin e parë 20, 2-tin 30, 4-tin 3-tin 40, 4-tin 50 dhe me arë me u rritë me u defishu. Po me bo një rritje kaq minimale, 20 euro, 2 muaj para se me shku në fushatë zgjedhore, ju e dini dhe më thonë në mes dhjetorit ku vendi shpërbëhet. Me bo këtë veprim, këtë veprim nuk quhet asgjë tjetër përveç se një mashtrim elektoral, i cili jam i bindur që nuk do të, jo vetëm që nuk do të përçafuhet nga pensionistët, po mbi gjitha nga fëmijët e pensionistëve. Shiqoni, Libran, se cili i ri apo e ri, që i ka dy pensionistë shpe, edhe në që bara për kujdesin, për kategorinë e pensionistëve, mi 65, është tek fëmijët. Është si në aspektin e mirëqenjes financiare, është në aspektin e kujdesit shëndetësor dhe po ashtu edhe në trajtimet tjera. Pra kjo qeveri ju dash 4 vjetë, për 4 vjetë me rritë 20 euro, për diri sa në programin e vetë Krejt dhe Drejt, e ka pas platformën kryesor aspektin social dhe mbi gjitha pensionistët. Sot, ka qenë, kisha me thonë, dita më e ulët. O, kreministri përmendi e edhe parat e gatshme që në kalëshuar, pra në kohë pandemije, se infuzion për qeveri. Për qëtëtarë. Ato parat e gatshme, ju kanë shku edhe familjeve, të cilat i kanë 6 antor, 6 roga. Unë i kam, jemi 6 në dhej, baba, nona, unë vlau, 2 bashortet, 6, edhe neve nga kanë ardhë ato parat, pa kur fa nevoje. Ajo parat do është në shku të dikush që s'ka pakë. Ajo para o dushmë ka dasht të shkoj me kriterë të kë njerëzit në nevoj. Dhe jo të këtë 80.000 që në punësum në administratë, edhe plus të këtë 200.000 që në sektorin privatën punë. Pra jemi të folë për një ditë që për lërsimin të emë, që se ka një ditë të ullët, një ditë që e përftyron një qeverie cila dënë me gjdo kusht me shpërnda mashtrimin për mes një kjo nuk rritje. 20 euro sot nuk lujnë asë një rol për një pensioniste. Pra ka mundësit bëtë më shumë, pra, dhe ta iri, se nga një një mundësit bëgjetore. Më falë. Sa të mundësht me janë? Sa ka pas eficit në vitin e parë dhe në vitin e dytë? Jemi të full dhe të tëtë mbi 1 miliard. Për një investime kapitale. Shë qësë si është suficiti? Pra ka logik që të përdorën për qështjet sociale me pas suficiti për investime kapitale? Jemi të full, kjo qeveri nuk ka arrit të ekzekutoj bugjetin që e ka pas për via bugjetore. 3.000 njerëz, 3.000 vendet lira janë administrat shtetënore. Nuk ka rrit bëj. Kjo qeveri, në që se ka pas kujdes, ndaj, pensionistve, është dash që në njërë progresive, vetë mazriti, që s'pas ka mujtë me rrit 100 euro për njerë, po është dash në formë progresive me rrit në mënyrë që kur te përfundon mandatin, me thonë e ke pas 100, e ke pas 200, ose 250. Këtë nuk e ka bë. Këtë e ka bë 2 muaj e gjysë më para përfundimit të këti mandati, në djetëtorë në shkojmë, ka qëllim puro elektoral, ka qëllim që të shpërndon mjegull dhe mbi gjitha të regon pazotësin në një anë dhe në anën tjetër pafësin për me qeveris me vendin. Kategorit, thëmë britën për pensionisë, o i kom prind gjallë, dytë janë shpe, e dim qëfar barë janë pensionistë për një, për fëmijë. Barë nuk është e shteti. Se shteti s'ka bo sigurim shëndetësor për ta. Shteti nuk ka arrit që të siguroj listën esenciale në QK. Shteti nuk ka arrit që të bëj një qendër për personat e më shumë. Ma shumë ka bu Halil Kastrati, se sa këtë shteti. Për këtë kategorit njërës. Andaj une e shë një veprim punë elektoral, një shpërftyrim i kësaj qeverie që me shdo kosh me mujtë e marnaj votë të pensionistët, dhe mbi gjitha e shosin një goditje të madhe që ju ka dhonë për shkak se kjo rritje nuk i jep asë një përgjigje 304.600 pensionistët.